Oh, wie süß. Mm. A kemi me bo thojnët. Unë për veti i haj, Migla. Provoj edhe ti herë. Që qëtë haj thojnë? Mm. Si su më rëtolla me një pras. Me këqami? Pras. Po këtë bosin ti, Migla, për 6 muajt i qëtë bosh me shpirt, edhe bosh me mu.